Po shirë të parë, 23 përfaqësues të biznesit Sotoku i janë përgjigjur pozitivisht ftesës së kompanisë Eagle Mobile për të kontribuar për fëmijët e tij. Vetë kjo e fundit ka deklaruar se do t'i jap falas 25 bursa për kontingentin e këtyre fëmijëve, prej syresh 10 bursa do t'i kalojnë të rinjve student. Ne përshëndes nismën e shkëlqyer të zotit Alita Shkën dhe këtë mbledhje të parë të biznesmenëve shqiptar, këtë sensibilitet të tyre për të dhënë për fëmijët jetim, po dhe në përgjithësi për fëmijët në nevoj. Premtojmë tu që do jemi pjesë rëndësishme e kësaj iniciative, duke marrë përgjithësi për përgjithësi dhe kontribute nëpërmjet qoftë drejt për drejt, po qoftë nëpërmjet sensibilizimit që do bëjmë me anëtarët tanë përfaqësues të kompanive të rëndësishme të biznesit në Shqipëri. Përfaqësuesit e biznesit më tej deklaruan kontributet konkrete të kompanive të tyre. Më herët një tryezë pune me moton "Biznesi në mbështetje të fëmijëve shqiptar" është diskutuar për formën e kontributeve, duke apeluar që këta biznesmen të mos jenë të vetmit që të marrin pjesë në të tilla aktivitete. Aktualisht në të gjithë vendin numërohen afërsisht 31.000 fëmijë jetimë.